Me tri vota kundër në mbledhjen e qeverisë së Kosovës u mor vendimi për themelimin e komisionit për hartimin e projekt ligjit për Trepçën. Ky vendim u kundërshtua nga tre ministrat e komunitetit serb. Zëvendës kryeministri Kujtim Shala ndërkaq bëri të ditur emrat e kryesuesit dhe antarëve të këtij komisioni. Vlerand Stavileci, ministër i zhvillimit ekonomik, i cili do të jetë kryesues, Ajredin Kuçi, ministër i drejtësisë antar, Lubomir Maniç, ministër i administrimit pushtetit lokal antar, Ahmet Madha, drejtori i Trepçës antar, Petrit Gashi, kryesues i Agjencisë Kosovare të Privatizimit antar, Ranko Gjokic, antar i bordit të AKP-s, po ashtu antar, Naser Peci, dekan i fakultetit të gjeoshkencave, antar, një përfasues i sindikatës së pavarur të Trepçës, antar, Minir Dushi, Akademia Shkencave dhe Arte Kosovës, antar, Shëqri Kelmendi, eksperti fushës, antar, Ilaz Ramajli, eksperti qështjive prënsore, antar, Ferat Shala, ish drejtori Trepçës, antar, Besim Kajtazi, drejtori zyres ligjore të kryeministrit antar, Salvador Elmazi, drejtori i departamentit të bugjetit Ministria Financave antar, Dukagjin Avdyli, drejtori i departamentit të së drejtës së BE-s antar, dhe Alban Çallaku, drejtori i departamentit të ligjor të Ministrisë Zhvillimit Ekonomik antar. Kryeministri Mustafa në konferencën për media tha se ky është hapi i fundit për zgjidhjen afatgjate të statusit të Trepçës. Unë mendoj se themelimi i komisionit për hartimin e projekt ligjit paraqet hapin e fundit që qeveria po ndërmerr në realizimin e premtimeve të saj që i ka dhënë për zgjidhjen e afatgjate të statusit të Trepçës, e cila kompani tani gjendet në qeverisën e AKP-s, dhe ne do të dëshironim që gjatë këtij procesi kemi gjitha inputet edhe prej shoqërisë civile, qytetarëve, profesionistëve në mënyrë që të gjejmë zgjidhjen më të mirë dhe më të qëndrueshme për Trepçën. Kryeministri Mustafa theksoi se në Bruksel asesi nuk do të bisedohet në lidhje me pronat e Kosovës. Trepçën asesi nuk do të shkojë në Bruksel, sepse ne me asken nuk do të bisedojmë lidhur me pronat e Republikës Kosovës. Trepça është pronë e Republikës Kosovës, se sankcionuar me kushtetut në Republikës Kosovës. Komisioni për hartimin e projekt ligjit për Trepçën është i obliguar që Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik t'i paraqes projekt ligjin më së voni pas 2 muajsh.